Në kuadër të zbatimit të projektit të Bashkimit Europian dhe Federatës Ndërkombëtare të Gazetarëve për mbështetjen e rritjes së kapaciteteve të Unionit të Gazetarëve Shqiptar në nivel vendi, u zhvilluan këtë të premte zgjedhjet e UGSH-s për qarkun e Dibrës. Në takimin e zhvilluar në qytetin e Burrelit morën pjesë gazetarë nga i gjithë qarku i Dibrës dhe drejtues të UGSH-s. Në këtë takim, antarët e Unionit të Gazetarëve Shqiptar në qarkun e Dibrës zgjodhën kryetar të degës gazetarin e MAT Televizion Dritan Kurti, ndërsa gazetaria e MAT Televizion Lindita Beqiri u zgjodh si koordinatore lokale për bashkëpunim me organizatat ndërkombëtare dhe organizmat që monitorojnë lirinë e medias dhe situatën e gazetarëve në rajon. Ndërsa gazetarët Hysen Likdisha, Anduena Sevgjini dhe Islam Shehu u zgjodhën antar të bordit të degës së UGSH-s Qarku Dibër. Në fjalën e tij, kryetari i Unionit të Gazetarëve Shqiptar, dega e Qarku Dibër, Dritan Kurti, tha se tashmë komuniteti i gazetarëve të këtij qarku do të veprojë si një i vetëm, si një zë i fuqishëm ndaj padrejtësive apo cënimit të lirisë së medias për të drejtën e informimit. Besimin që nga kolegët të punojnë që ta ta shpajdos edhe timi zve ku qishim për ta. Është gjë e mirë që më fund në qarkën e tipës, krijuar një tek serioze e një bashkimi të gazetarës, që është gjithë e nga dhe një të vetën. Kjo përse që do të bëjmë më të fuqishëm, do t'jemi më kompakt me njëri tjetëri, do t'jemi më pak më gram me njëri tjetëri, për shdo bëjt padresie, shdo bëjt të drejtë që do nga nërkohet në vazhdim, normalisht duke koordinu me gjithë, pa pas në lojë përjashtimi, unë do t'jem pika referencës, pas taj pjesë atitën dhe kalojë të unionit kompakt. Përëndet! Kryetari i Unionit të Gazetarëve Shqiptar, Aleksandër Çipa, i pranishëm në këtë takim organizativ, tha se me zgjerimin e Unionit të Gazetarëve Shqiptar dhe strukturimin e tij sipas standardeve ndërkombëtare, rriten kapacitetet e reagimit profesional të medias. Çipa tha gjithashtu se me rritjen dhe fuqizimin e organizmave të gazetarëve do të bëhet e mundur dhe pengimi i projekt ligjit antishpifje që pritet të dërgohet nga qeveria në parlament. Është një projekt i Federatës Ndërkombëtare të Gazetarëve dhe Bashkimit Evropian, si dhe Institutit Shqiptar të Medjes, për rritjen e kapaciteteve të organizatave të gazetarëve në Shqipëri, pjesë e cilës është bërë edhe Unioni i Gazetarëve Shqiptar. Sot në Burrel ne konstituam degën e qarkut të Unionit Gazetarëve Shqiptar të Dibrës. Është një strukturë që kishte mbetur e paplotësuar për 12 qarqet e vendit. Është një mënyrë për të rritur kapacitetet e reagimit të komunitetit tonë profesional, për të rritur përfaqësimin dhe për të fuqizuar strukturat e organizatës më të rëndësishme dhe më masive të gazetarëve aktualisht në Shqipëri. Në këtë projekt, në këtë angazhim dhe ristrukturim, ne synojmë që Unioni i Gazetarëve Shqiptar, ashtu si kundër ka qenë në dekadën e fundit, organizata me zërin më aktiv, më periodik dhe me reagimet më intensive të saj, të mbetet e tillë dhe njëkohësisht të jetë pjesë e networkut ndërkombëtar dhe pjesë e rëndësishme e Federatës Ndërkombëtare të Gazetarëve. Ne bashkë me një pjesë të organizatave të tjera përmes një deklarate kemi refuzuar këtë projekt ligj dhe kemi qenë konkret në amendimin e këtij projekt ligji, që do të thotë ne kemi vërejtje dhe do të refuzojmë deri në minutën e fundit dhënien e atributeve të AMS apo të AKEP-it për të qenë pjesë e këtij monitorimi që kërkohet të jepet në mediat online të vendit. Nga ana tjetër, ne kemi vërejtje thelbësore për sa i përket penaliteteve financiare që parashikohen në këtë draft, të cilat janë të papërballueshme nga editorët e online-it dhe natyrisht më së shumti nga gazetarët shqiptarë. Po kështu ne kemi vërejtje për mënyrën se si do të funksionojë dhe për mënyrën se si po injoron proceset vetërregulluese dhe mekanizmat vetërregullues që gazetarët, komuniteti gazetarëve kanë në praktikën dhe punën e tyre të përditshme mediatike. Unë jam i sigurt që nuk do të miratohet, sepse reagimet do të shtohen edhe më shumë, jo vetëm nga organizata ndërkombëtare, nga institucione dhe kryesisht edhe nga Bashkimi Evropian. Pas pak ditësh ne presim të kemi një reagim të fuqishëm edhe nga Parlamenti Evropian për këto vërejtje, të cilat tashmë por janë paraqitur zyrtarisht, jo vetëm përmes deklaratave, por përmes një recense juridike pranë autoriteteve
pran gjithë hartuzve të këtij drafti dhe pran institucioneve që merren në mënyrë të veçantë me monitorimin e lirisë së shprehjes dhe lirisë së medias në një vend që pretendon të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Ndërkohë, dega e sapo krijuar e UGSH-s në Qarkundibër do të nisë punën me të gjithë anëtarët për të qenë një zë i fuqishëm në mbrojtje të gazetarëve.